Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Se i keni kaluar të 5 jetat, atëherë duhet i dini këto gjëra në mënyrë që të parandaloni probleme shëndetësore. Pas të 5 jetave, dhimbjet dhe rënkimet bëhen më të shpeshta, por ndryshe kur kemi qenë të rinj dhe nuk kemi shqetësuar shumë për këto, në moshën e mesme, ato mund të paralajmërojnë për një problem serios. Kjo sepse duke filluar nga kjo moshë, shumë probleme shëndetësore fillojnë të shfaqen krejt papritur. Ja, cilat janë disa nga problemet që nuk duhet të ignoroni? Marramendja. Nëse keni shpesh marramendje, mund t'jeni duke vuajtur nga ndonjë sëmundje, për shembull siç është vertigo. Vertigo ndodh kur kristalet e vogla në veshin e brendshëm, që ju ndihmojnë të mbani nën kontroll balancën, fillojnë të lëvizin. Rreziku për zhvillimin e vertigos rritet me kalimin e moshës, duke qenë se kristalet nuk qëndrojnë në vend si duhet. Kristalet mund të lirohen për shkak të temperaturave në kokë, infeksioneve, sëmundje të tilla si sëmundja menjere ose plakja. Vertigo është më e hasur tek femrat dhe mund të jetë e trashëgueshme. Sulmet në zemër. Mbas të 5 jetave keni 1 në 2 gjasa që të preken nga sëmundjet e zemrës në periudha të caktuara. Shenjat më të zakonshme janë dhimbje të krahërorit, probleme me frymëmarrjen, dhimbje në shpinë, në shpatullë ose në qafë. Mund të keni gjithashtu djersitje dhe marrje mensh. Duhet të dini se rreziku është më i ulët nëse keni një peshë normale dhe nuk pini duan dhe kryesisht bëni aktivitete fizike të rregullta. Goditje në tru. Ndodh kur truri nuk furnizohet si duhet me gjak dhe disa qeliza të tij fillojnë të vdesin. Kërkoni ndihmë mjekësore të menjëhershme nëse keni dhimbje dhe paralizë të fytyrës, të krave ose të këmbëve, si dhe keni probleme në të folurën. Mund të ulni rrezikun e zhvillimit të kësaj sëmundje duke mbajtur nën kontroll tensionin e gjakut dhe duke konsumuar një dietë të ulët në kolesterol, të menaxhoni stresin, të kryeni aktivitete fizike dhe të hiqni dorë nga duhani, gjithashtu edhe të mos konsumoni alkool. Probleme me shikimin. Me moshën mund të keni vështirësi të përqendroheni në objektet që keni pranë. Mund të bëheni më të ndjeshëm ndaj vështrimit dhe të keni vështirësi të përshtatjeve me nivele të ndryshme të dritës. Moshimi gjithashtu mund të ndikojë në lentet e syrit, duke shkaktuar pamje jo të qartë, e cila është katarakta. Duhet të bëni kontrole të rregullta. Ndiqni këshillat e mjekut për syzet, lentet e kontaktit, pajisjet e dëgjimit dhe të tjera. Si dhe mos harroni asnjëherë të mbani syze diedhi, sa herë që dilni jashtë kur diedhi është i fortë. Osteoporoza. Kockat fillojnë të bëhen më të brishta me kalimin e moshës dhe rritet rreziku për fraktura. Humbja kockore një ndryshe si osteoporoza, që është sidomos më e përhapur tek femrat e moshuara. Kalciumi dhe vitamina D mund të ngadalsojë ose parandalojë përkeqësimin e kësaj sëmundje. Prandaj, pasi të keni kaluar të 5 jetat, duhet i tregoni vëmendje këtyre simptomave që ne përmendëm në mënyrë që të keni një shëndet sa më të mirë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Nëse e pyesni veten çfarë konsiderohet pjesë normale e procesit të moshimit, ja çfarë duhet të prisni ndërsa bëheni më të moshuar dhe çfarë duhet të dini lidhur me këtë. E dini që moshimi do ju sjellë dhe rrudha dhe thinja, por a dini se procesi moshimit ose plakja do të ndikojë edhe në dhëmbët, në zemër dhe në shëndetin tuaj? Shikoni se çfarë ndryshime mund të prisni në trupin tuaj teksa moshoheni dhe çfarë duhet të bëni për të promovuar një jetë të shëndetshme çdo lloj moshe. Sistemi kardiovaskular. Teksa moshoheni, rrahjet e zemrës bëhen më të avashta dhe zemra mund të bëhet më e madhe. Enët e gjakut dhe arteriet mund të ngushtohen, duke bërë që zemra të ketë më vështirë të pompojë gjakun. Kjo çon në tension të lartë të gjakut dhe probleme të tjera kardiake. Por çfarë duhet të bëni për të pasur një zemër të shëndetshme? Ju duhet të kryeni aktivitete të ndryshme fizike në rutinën e përditshme. Përpiqeni të ecni, të notoni dhe të bëni aktivitete të tjera të cilat ju pëlqejnë. Aktivitetet fizike të moderuara ju ndihmojnë të keni një peshë të shëndetshme, tension të ulët dhe lehtësojnë në ngurtësimin e arterieve. Për të ushqyer, zgjidhni perimet, frutat, drithrat e plota, ushqime me shumë fibër dhe peshkun. Kufizojeni ëmbëlsirat. Një dietë e shëndetshme ndikon në arterie dhe në zemër,
duke mbajtur ato të shëndetshme. Gjithashtu duhet të lini duhanin. Duhani kontribon në ngurtësimin e arterieve dhe rrit presionin e gjakut, duke rritur rrahjet e zemrës. Nëse pini cigare, kërkojni doktorit tuaj një ndihmë se si ta lini atë. Gjithashtu është e mira të menaxhoni edhe stresin. Stresi mund të dëmtojë zemrën. Ndërmeni hapa për të ulur stresin, në mënyrë që të keni një jetë të shëndetshme dhe pa strese të përditshme. Gjithashtu ju duhet të flini edhe mjaftueshëm. Cilësia e gjumit luan një rol të rëndësishëm në shërimin dhe rregullimin e zemrës dhe enëve të gjakut. Njerëzit zakonisht kanë nevojë që të flenë 7 orë gjysmë deri në 8 orë gjysmë gjumë çdo natë. Kockat, kyçet dhe muskujt. Me moshimin, kockat priren të tkuren dhe madhësia dhe densiteti i tyre tkurret. Gjë që çon në dobësimin e tyre dhe i prirë ato që të thyen më lehtë. Madje edhe mund të shkurtohen. Muskujt zakonisht humbasin formën dhe fleksibilitetin e tyre dhe mund të humbasin koordinimin ose të keni probleme me ekuilibrin. Për të pasur kocka dhe kyçe të forta, ju duhet i përmbajni këtyre rregullave. Ju duhet të merrni sasinë mjaftueshme ditore të kalciumit. Për të rriturit e moshës 19 deri në 50 vjeç dhe meshkujt e moshës 51 deri në 70 vjeç, është rekomanduar që të merrni 1000 mg kalcium në ditë. Rekomandimi e rrit me 1200 g në ditë, sasinë e nevojshme për gratë mbi 51 vjeç dhe për burrat mbi 71 vjeç. Burimet e kalciumit janë në produkte të qumshtit, bajameve, brokolit, lakra jeshile, salmoni konservuar dhe kockat, sardelet, si dhe produktet e sojës. Nëse keni vështirësi që të plotësoni sasinë e nevojshme të kalciumit në ushqime, mund të pyesni doktorin tuaj në mënyrë se mund të merrni suplemente ose jo. Gjithashtu, përfshini aktivitetet fizike për të përmirësuar shëndetin e kockave tuaja. Ushtrimet si ecja, tenisi, ngjitja e shkallëve të tjera do t'ju ndihmojë juve për të mbajtur kockat tuaja të forta dhe të ulni humbjen kockore. Gjithashtu është e rëndësishme që të merrni sasinë e duhur të vitaminave, kryesisht të asaj vitaminës D. Duhet të dini se për të rriturit e moshës deri në 70 vjeç, Instituti Mjekësisë rekomandon 600 njësi vitaminë D në ditë. Si të kaloni moshën 71 vjeç, rekomandimi e rrit sasinë në 800 njësi. Megjithatë, shumica e njerëzve marrin këtë sasi nga rrezet e diellit. Ndoshta jo të gjithë kanë këtë mundësi. Burimet e tjera të vitaminës D janë peshqit vajor, si peshku tonës së sardelet, e verdha e vezës, si dhe shtresat ushqimore të vitaminës D. Shmangni duhanin dhe mos pini më shumë se një ose dy gota alkool në ditë, në varësi të moshës që keni, në mënyrë që të keni një sistem kockor sa më të fortë. Gjithashtu me kalimin e moshës, ju mund të keni probleme me fshikzën dhe me traktin urinar. Humbja e kontrollit të fshikzës, mos mbajtja e urinës, është e zakonshme me moshimin. Gjendje mjekësore të caktuara si diabeti mund të kontribuojnë në mos mbajtjen e urinës. Të njëjtën gjë bën edhe menopauza në gratë, në zmadhimin e prostatës të burra. Por çfarë duhet të bëni që ta mbani në kontroll fshikzën urinare dhe traktin urinar? Duhet të shkoni rregullisht në banjo. Realizoni urinimin në orare, për shembull çdo orë. Pas, filloni të rrisni kohën për të shkuar në banjo. Është e rëndësishme që të keni një peshë të përshtatshme. Nëse jeni mbi peshë, humbisni disa kile në mënyrë që të mbani nën kontroll fshikzën urinare. Është e rëndësishme që gjithashtu mos të konsumoni duhan. Nëse pini duhan, flisni me doktorin tuaj se si mund ta lini atë. Gjithashtu, bëni ushtrime të kegël. Forconi muskujt tuaj të legenit, duke kontraktuar ato në 5 sekonda dhe pastaj duke e lënë për 5 sekonda. Bëjeni këtë 4-5 herë në ditë dhe mbajni muskujt të kontraktuar për 10 sekonda dhe lirojeni për 10 sekonda të tjera. Këto ushtrime janë të mira në forcimin e muskujve. Shmangni ngacmuesit e fshikzës. Si për shembull, mos konsumoni sasi të larta të kafeinës, ushqimet me aciditet, alkoolin dhe pijet e gazuara. Pasi këta përbërës mund të përkeqësojnë në mos mbajtjen e urinës. Gjithashtu, duhet të mbani në kontroll edhe kapslëkun. Duhet të hani sa më shumë fibra dhe të ndërmerrni hapat e nevojshëm për të shmangur kapslëkun, i cili e përkeqëson mos mbajtjen e urinës. Gjithashtu, me moshimin mund të keni probleme me kujtesën. Kujtesa natyrshëm humbet me kalimin e moshës. Mund të bëhet me kalimin e moshës më e vështirë për të mësuar gjëra të reja ose për të kujtuar fjalë me emra.
Por çfarë duhet të bëni për këtë rast? Është e përshtatshme që të kryeni aktivitete të rregullta fizike dhe të mbani enën të gjakut të tendosura, duke përfshirë trurin tuaj në ushtrime matematikore ose në zgjidhjen e problemeve të ndryshme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.